Mirëmbrëma të dashur priveista, mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë, siç do ardhë tjetër ju kemi sjellur materiale të ndryshme të përgatitura nga kolegët tanë të palotshëm. E di që ka marrë malli për mua, po edhe mua për juve. Po e nisim mbrëmjen e sotme me një material që ka të bëjë me grupin legendar Elita 5, të cilët ka kohë që nuk i kemi parë në ekrane televizive. Çfarë ka të rrete ata? Sa do jenë të zënë në koncertër dhe a do sjellin ndonjë projekt të ri? E ndjekim materialin nga Maki Bajrami. Besoni se neve nuk kemi devijuar nga stili që e bëjmë, edhe kuri nuk kemi bëjmë një kongë, do me thonë që ka qenë që devijojmë nga stili, ta bëjmë për komersializëm. Do me thonë kemi bëjmë stil nga fillimi edhe vazhdojmë edhe më të tjeta që ta bëjmë. Edhe këngëtarve, edhe këngëtareve, edhe grupeve janë një shembull se edhe nga kjo lloj muzikës, rock muzikës ekzistohet edhe atë shumë mirë. Neve deri më sot kemi punu dhe kemi fitu shumë mirë edhe jemi duke punu edhe të fitu nga ki stil i muzikës dhe çdo kund ku paraqitemi do me thonë janë salat plot, fansa kemi plot, mund të them se kemi fansa edhe nga të gjitha moshat, edhe nga fëmijët, edhe nga moshat e mesme, po edhe nga mosha më të vjetra. Besnikria ndaj stilit të tyre është qelësi i suksesit të pesë elitarëve të cilët i mbijetuan kohës, pavarësisht tregut të sotëm. Kualitativ në punën që bëjnë, rock grupi Elita 5 e nisën karrierën në fund të 8 vjetave, por publiku shqiptar ende nuk e kishte kuptuar se në diskografin ton ekziston një grup i cili dikur do të bëhet ikon e muzikës shqiptare. 10 vite më pas, me punë dhe përkushtim, Elita 5 e dëshmuan vetën dhe masa filloi të krijoj një lloj varësie ndaj muzikës që ata bënin. E sot bendi nga Macedonia janë shumë të dashtun për publikun. Edhe më shumë i favorizojmë kur i ndëgjojmë performancat e tyre 100% live, gjë të cilën rrallë mund të ndjeshte këngëtarët e sotëm. Që them të drejtën është vështirë, sepse edhe këngët e grupit Elita 5 janë pak të janë në tonalitetet larta edhe për ta përballuar një koncert për, veçanisht për grupin, po veçanisht përgjithsi për mua është e pak e vështirë, po me ndihmën e shokëve që i kam bendun e deri sot i kam përballuar të gjithë koncertet, po kjo është Elita 5, do me thonë çdo kund live nuk ka playback, nuk ekziston te grupi Elita 5. Unë habitem kur ndëgjoj ndonjë nga këngëtarët, më thojsa, ose këngëtarët që thuan kam shumë koncerte, ato më duket se nuk e din edhe çka do të thotë një koncert. E thot shumë mirë, grupi Elita 5 ku paraqitet shfaq koncert, do me thonë bën këngët e veta, do me thonë bën programin e vetë, nuk këndon këngë të huja ose tjetër kuj, do me thonë kemi pjesën tonë, kemi koncertin tonë, dhe si shtatë edhe vetë, ku paraqitemi, do me thonë, shfaqim koncert. Gjithsesi, ata e kanë dëshmuar profesionalizmin e tyre për shumë vite karrierë. Për plot 3 dekada, i dhuruan publikut shqiptar albume dhe solo projekte e bashkëpunime, të cilat edhe sot e kësaj dite kanë mbetë në arkivën memoriale të shumë prej nesh. Tjetër e veçantë është edhe fakti se antarët e grupit Elita 5 ende janë të njëjti që e filluan karrierën e para 30 viteve. Po këta muzicianët kanë investuar shumë në projektet e tyre muzikore, duke e bërë diferencën. E këtë më së mirë e dëshmon kënga e klipi i fundit, Më fal, i cili shfaqet në formën e një filmi të shkurtër. Këtë është e vërtet se videoklipi i këngës Më fal, është bërë një videoklip i mrekullueshëm, ka bërë një djalosh nga Okri, i quajtur Daniel Jovevski, ka bërë një punë të mrekullueshme. Unë mendoj se kënga e bukur edhe videoklipi i realizuar shumë bukur, kanë bërë një gërshetim shumë të bukur, edhe besoni kush e ka pa komentet kanë qenë shumë pozitive, edhe të gjithë, si shtate dhe ju, shumë mirë pak parës, ajo është bërë film, ajo është diçka, është bërë mrekullim. Edhe besoni se tash është shumë vështirë me përsërit një gjatë tillë, bësh edhe një klip tjetër që ti afrohet atij klipit, është me të vërtetë një mrekulli. Elita 5 gjithashtu njihen si mjeshtër balada shtyrymës rock, e zgjedhja e këtij stili nuk është krejt rastësore. Baladat pëlqejnë grupit Elita 5, sepse mos harroni se kur bëjmë balada
Virusi i bën baladat, i komponon shumë të bukura, edhe tekstet i realizojmë ne, kemi tekstruesit ton që mund të ceki Fatmir Mujen, që si zakonisht më shumë i bën balad, tekstet e baladave të grupit e Lita 5, dhe pëlqejnë shumë nga fansat e grupit dhe i prekin atë këngët dhe e shofë se emocionet janë maksimum për këndohen atë këngët në për koncerte. Ata këtë verë nuk ka në plan të realizojnë do një këngë të re, pasi janë të angazhuar me koncertet të cilat do të organizohen, kryesisht në trojet shqiptare. Sa po ka filluar sezoni i koncerteve, kërkesat janë shumë të mbaja për koncertet për të shfaqur, dhe mund të them se kemi oferta nga të gjithë trojet shqiptare, në Preshev, në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, edhe pse edhe në diaspor kemi shumë kërkesa, po tash është sezoni pak më i qetë për diaspor, tash do të transferohen me të gjithë trojet shqiptare që jemi këtu. Kemi kërkesa shumë, bëjmë përzgjedhje se ku shkojmë, nuk shkojmë në çdo vend, sepse ka ca kushte që kërkojmë për të realizuar një koncert, qoftë ajo me teknikën që duhet të afrojmë për të realizuar një koncert të rokut ashtu siç i ka hije. Yeah, say it,